Quando loro kënga magjike për këtë vit. Për disa vite, festivali i këngës magjike me producent dhe moderator Ardi Gjebrean nuk ka më shkëlqimin dhe tikurshëm. Nëse është një prej festivaleve private më afatgjatë në historinë e trojeve shqiptare, kënga magjike duket se organizatorët kanë vendosur që të mos realizojnë edicionin e këtij viti. Prive ka raportuar se producenti i festivalit Ardi Gjebrea ka vendosur të bëjë pauzë sezonin e këtij viti. Ajo ka bërë sire të gjithë artistëve që duan të marrin pjesë se mund të konkurrojnë në edicionin e vitit që vjet, pra në vitin 2024. Më parë treku shqiptar ishte i mbushur me festivale dhe evente të ndryshme muzikore. Ato ishin skena kryesore ku shumë artistë të rinj njiheshin për herë të parë si dhe merrnin famën. Por viteve të fundit ka pasur një rënje të interesimit për të marrë pjesë në këto evente. Kjo parasysh te platformave muzikore si YouTube, Spotify e tjerë. Pasi ka një ndikim shumë të madh si dhe ndiqen shumë nga audienca mbarë shqiptare.